E ka dyshën më të bukur. Wow. O, kjo po. Nëse them që s'kam parë gjë, si i bje? Jo, jo, plako. E, plako. A ma haj qesim qiko luajnë qikani. Jo, pjo datë. Jo, do zjevi. O, qa se po prisim luajnë. Nëse përfundon nuk zjevi. Shqip dhe i gjomë. Amo. Ani, shjene duhe, shjene duhe, amo kem shjene tjerë. Amo, shjene se tjerë. Amo, Alcio, nice. O plako, pse kompleksoja shumë, amo, burë, s'ka zhjene. Po kompleksoja, po mundon një maj me. Të dalin dhe do... Alcio, shpejt, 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 dorë zdo bananët. A, pas. Qo nga ka bravo, ja, bra. Do t'i samë, ja, u, më zhjodin me. Ka shumë mundësi që ka shumë mundësi që pse po mendoj pyetje se më morën pa. Ishte gjithë kohë si po mendoj. Rike, çfarë bën? Ne si më bën? Hajde. A ti s'kam gjetë, se thash, sa po çfarë thash? Po, mund të jetë për këtë vështrimin tim ajo. Për këtë. Për ajo pyetje mund të jetë për këtë vështrimin tim. Çe? Kush mendon që bëu humorin më të keq të mrena? Ju blaq.